Zyrat e Federatës Shqiptare të Futbollit u kontrolluan nga Policë Bashkiake të Tiranës dhe inspektor të IMT-s në kulmin e përplasjeve me Serion Velia dhe Armando Dukës. Inspektoriatet e IMT-s dhe Policia Bashkiake kanë qëndruar për gati 30 minuta në ambientet e Federatës, ku thanë se ishin prezent për rishikimin e planit të ndërtimit të fushave. U shtrenjtë detyrën si inspektor për të kontrolluar ndërtimin. Por çfarë është ky kontroll? Ndërtimi me lek kontrollohet si zbatohet projekti. E ndërsa përfaqësuesi i Federatës Shqiptare të Futbollit Hasan Gurabardi e ka quajtur të qëllimshëm ardhjën e punonjësve të bashkisë pasi leja ndërtimit është dhënë që në vitin 2017 me procedurat e rregullta. Leja ndërtimit avon 2017 dhe ka filluar ndërtimi në vitin 2017 dhe erdhën çuditërisht sot kanë ardhur asnjëherë brenda këtyre 4 viteve? Normalisht për këtë kontroll jo, sepse ne bilës i vëmë në dispozicion dokumentacionin që kemi, lejen e ndërtimit të karrotarshës, karrotës i pani bon. Disponojë dhe bashkia Tiranë këto dokumenta? I kanë ato, pa diskutim, si kena bone, pa bashkin. Në kohën kur përfaqësuesit e bashkisë të Tiranës ndodheshin në ambientet e federatës në të njëjtin kohë, në Durrës, inspektor të bashkisë dhe tatimeve kryen kontrole në ambientet e bizneseve të familjes Duka. Pak ditë më parë Federata Shqiptare e Futbollit publikoi audiopërgjimet e mbledhjes së zhvilluar me santarëve të shoqatës rajonale të futbollit dhe kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj, ku ky i fundit, me një fjalor banal dhe me tonë e kërcënuese, i kërkonte anëtarëve që të mos votojnë Armando Dukën në krye të FSHF-s në zgjedhjet e 2 marsit.